180 minuta larg finishit të fazës së grupeve të UEFA Champions League, janë tashmë 6 skuadrat e para të kualifikuara dhe bëhet fjalë pikërisht për Realin e Madridit, Manchester Cityn, Bayernin e Munichut, Interin, Leipzigun dhe Real Sociedadin. Ekip kjo që kishte 20 vjet që nuk provonte të ishte mes 16 më të mirave të Europës. Për Interin kjo është hera e dytë që pret biletën e të tetave me dy ndeshje avans, teksa më parja kishte dalë vetëm në 2004. Gjithashtu zikatrit me golin e Lautaro Martinez nga 11 metrat, u bën dhe ekipi që ka shënuar më shumë penalti, 7, gjatë këtij sezoni në për 5 kampionatet më të fortë europian. Ende për të siguruar në ndeshjet e mbetura është kualifikimi i Milanit, që me paraqitjen madhështore ndaj Paris Saint-Germain, ja duli të fitojë me përmbysje në Champions për herë të parë që për 21 tetori 2009, atëherë kur fitonte 3-2 në grupe ndaj Realit të Madridit, ku qenzit ku Loftus-Cheek, Leao dhe Giroud u dalluan mbi të gjithë. Për herë të parë që prej 2005-s, pësuan dhe shënuan një gol brenda 15 minutave të para të lojës. Nëse Benfica, Salzburgu, Young Boys-i, Celtic-u, Unioni Berlini dhe Anversa janë ekipet e skualifikuara, në rrezik serioze ka vendosur avancimin më tej Manchester United, që ndaj Kopenhagenit humbi për herë të parë në historinë e Champions League-s pasi u gjen në pjesën e parë në avantazhin 2-0. Më alarmant është fakti që djalët e kuq kanë humbur 9 nga 17 ndeshjet e para të sezonit, për herë të parë që prej 73-74-s, që ishte dhe sezoni i fundit kur ranga kategoria. Sikur të mos mjaftonte kaq, United është edhe skuadra e parë që merr penalti kundër për 4 ndeshje radhazi në Champions League. Kurse ekipi tjetër i Manchesterit, City, është bërë skuadra që ka arritur të shënojë 250 gola në total në Champions, për më pak ndeshje se çdo ekip tjetër në kompeticion, 119. Kurse me 38 gola të shënuar në 34 ndeshje, Erling Haaland është i vetmi ndërshënuesit e Champions League me më shumë gola se sa ndeshje të luajtura në këtë turne. Suksesi ndaj Bragas me Realin e Madridit ishte 116 për Carlo Ancelotti në Ligën e Kampionëve, përderisa deri të mërkurën qëndronte në të njëjtin nivel me Sir Alex Ferguson në kuotën 115. Në moshën 40 vjeçare 258 ditë, Pepe i Portos u bë dhe më i vjetri që shënon një gol në kompeticionin më prestigjioz evropian për klube.